Kryeministri Edi Rama ka sqaruar opinionin publik se guvernatori i ri Bankës së Shqipërisë nuk do të jetë një ish politikan. Kryeministri pas një takimi kok-më-kok me guvernatore në detyrë Elisabeta Gjoni ka dalë një konferencë të posaçme për mediat, ku nënvizoi se guvernatori i ri do të vijë nga sistemi bankar dhe do të jetë një emër i pakontestueshëm. Po ka një sigurt është që duam të japim Bankës së Shqipërisë një guvernator që më njëherë të përshëndetet ndërkombëtarisht si një zgjedhje e pakontestueshme, profesionale dhe morale. Përsa i përket se nga do vi, të dhe shikoj, po sigurisht nga sistemi. Nga sistemi të thotë sistemi financiar dhe bankar. I pyetur nga një raport për të diskutuar edhe me opozitën në lidhje me zgjedhjen e guvernatorit të ri, duke parë si një mundësi për afrimin mes palëve. Kryeministri Edi Rama deklaroi se ishte i gatshëm të takohet me kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha, por nëse do i vijë një ftesë nga opozita. Dhe përsërisë që ne nuk do të përdorim shumicën që kemi për të politizuar procesin, apo për të cënuar pavarësin e Bankës Shqipërisë. Kjo nuk do të ndodhë. Po që ne do të përdorim votat, pa tjetër përdorim votat. Nëse opozita do të asho këtë moment si moment të rëndësishëm për të rikëthyër detyrës, sigurisht që ne jemi presim dhe unë jam gati të takohem me kryetarin e opozitës apo të Partisë Demokratike më sakt për të këbyer pikpamje lidhur me këtë, por s'kam një ftesë për të bërë sepse boll ftesa më janë refuzuar dhe ndërkohë jam i hapur për çdo ftesë dhe për çdo komunikim nëse kanë diçka për të komunikuar dhe për të thënë. Kryeministri siguroi qytetarët se sistemi bankar pavarësisht kësaj situate është i qëndrueshëm. Pas arrestimit të guvernatorit Ardian Fullani, kryeministri Edi Rama ka filluar një tur konsultash dhe me partnerë ndërkombëtar të FMN-s dhe Bankës Botërore, por edhe me presidentin Bujarni Shani dhe kryetarin e parlamentit Ilir Meta për të normalizuar situatën.